Ndërtuesit mirëpresin amendimet që qeveria ka propozuar për ligjin ekzistues të urbanistikës. Megjithatë, ata kërkojnë që ligji i ri të përfundojë sa më shpejt, pasi vetëm në këtë mënyrë këto ndryshime do të kishin efikasitetin e kërkuar. Për ne është rëndësishme që jo vetëm kjo fazë, që është një nga pikat e këtij e ligjit planifikimit hapësinor, por gjithë fazat dhe gjithë hallgat funksionojnë në mënyrë tregull, sepse nëse vetëm kjo do jetë, domethënë pjesa tjetër nuk do jetë e lidhur, domethënë zinxhiri do kputet dhe sistemi prap nuk do funksionojë. Prap do kemi probleme. Janë shumë hallka, shumë hakte në ligjore që duhet ta plotësojnë parimin e pranimit të heshtur që mos mbetet një parim i pamiratuar. Shkurtimi i procedurave për përfaqësuesit e shoqatës së ndërtuesve do të ulte ndjeshëm abuzimet korruptive. Shkurtimi i procedurave, lehtësimi i tyre është një hap i rëndësishëm për të evituar kontaktet e drejtpërdrejta me administratën, domethënë edhe në një pjesë e kësaj është edhe korrupsioni. Edhe pse ligji i ri urbanistikës është në përfundim e sipër, qeveria për të zhbllokuar situatën kaotike në dhënien e lejeve të ndërtimit ka marrë dje vendimin që ta amendojë disa nene të ligjit ekzistues, që kanë të bëjnë me shkurtimin e afateve për marrjen e përgjigjes për lejen e kërkuar të ndërtimit, ndryshimin e procedurave dhe uljen e numrit të dokumentave të kërkuara, si dhe vendosjen e parimit heshtjash pranim. Ky parim i detyron njësitë vendore që brenda 50 ditëve japin përgjigje për kërkesën për leje ndërtimi. Pas kësaj, nëse nuk merr përgjigje, subjektit ia njeh ligjit të drejtën për të nisur ndërtimin e tij.